Shikues të nderuar, për shëndetje me debatin e drejt për drejt argument. Edhe zyrtarisht pushtetit lokal në Maqedoni prej mesnati ka skaduar mandati i funksionimit. Për shkak të krizës së thellë politike, shpallja e zgjedhjeve lokale në terminin e parapar nuk ishte i mundur. Bashkia e njësirëtëve qeverisës lokale dhe Ministria Pushtetit Vendor u ka bërë thirrje partive politike të përfaqësuara në Parlamentin e Maqedonisë mundësin e gjetjes urgjente të zhbllokimit të funksionimit të pushtetit vendor deri në shpalljen zyrtare të zgjedhjeve të reja. Krye parlamentari Talat Gjaferi inicioi një koordinim të partive politike të përfaqësuara në Parlamentin e Maqedonisë për gjetjen e një mekanizmi të shpalljes së zgjedhjeve lokale. Në takimin koordinativ, në të cilin kanë munguar përfaqësuesit e VMRO-DPMNE-s, është rënë dakord që zgjedhjet lokale që të mund të organizohen nga mesi i muajit tetor të këtij viti. Maqedonia gjatë këtyre dy viteve të fundit, përveç u ballafaqua me një krizë të thellë politike të pushtetit qendror, ajo tani në muajt në vazhdim do të ballafaqohet edhe me problemin e pushtetit vendor. Funksionimi i pushtetit lokal në këtë periudhë, si do të funksionojnë komunat që nga dita e sotme e tutje dhe cilat janë pritjet për formimin e qeverisë së re, janë çështje për të cilat do të debatojnë në argument me të ftuarit e mi. Rushdi Lata, përfaqësues i Bashkimit Demokratik për Integrim, Arafat Shabani, përfaqësues i Lëvizjes Besa, dhe Adnan Neziri, përfaqësues i LR PDSH-s. Mysafir të nderuar, mirë se erdhat në argument. Zoti Lata, bisedën do të afiloj pikërisht me ju, pasi që vini nga funksioni kryetari komunës së Dibrës. A mund të na tregoni shkurt se si e kalua ditën e sotme, ishit në hapësirat e komunës së Dibrës, si funksionoi komuna e Dibrës sot? Komuna e Dibrës sot funksionoi krejtësisht në mënyrë normale. Të gjithë ishim në punë dhe karakteristikë e veçantë është duhet ndarë këtë ambient në dy pjesë. Në pjesën zyrtare, pa mandat që ka kaluar, edhe në pjesën morale. E pjesa morale ishte ajo etike që duhet të paraqitemi në punë dhe të bëjmë vazhdimin e punës, organizimin e punëve të mundshme në bazë të ligjit që ekzistojnë, por ishte një ditë shumë e rëndë në pikpamje psikologjike, e veçantë, ndoshta në histori të shoqërive në Ballkan, në mësteme dhe magjarë, po ne jemi personë të cilët për 4 vite kemi punuar me masën. Dhe unë gjeva e mjaft i disponuar që kjo reflektim i mangësis ligjore nuk reflektohej në masë. Masa përsëri popullata interesohej për preokupimet, pyetjet, që ka nevoj qyteti, ka nevoj qytetari. Do në thotë se është një dishtë një ditë. Sa randë në pikpamje ligjore, aq entuziaste ishte në anën morale. Që populli ende pretë pre ne në këto ditë të vështira politike në Maqedoni ta udhëheqim dhe nuk guxojmë në asnjë mënyrë ta nashkalojmë pozicionin që kemi, jo për çështje personale, se kishim mund edhe të qëndrojmë të lirë, po kur është fjala e interesimit popullatës, puna vazhdoi absolutisht normalisht me komunikim, me udhëzime, bile flas për ndibër edhe me fillimin e disa punëve që disa tendere jenë realizuar në të kaluarën. Këta ndryshime për në dibër nuk ndjehen as shumë, nga se është edhe mentaliteti popullatës i atilë, që kur beson në njëri, vazhdon të besoj, për marë parasish ka apo nuk ka mandat. Zotri Lata, sa janë valide, thate dhe keni filluar dhe me punime gjatë ditës sotme, sa janë valide, sa kanë ato bazë ligjore, mund ato të kushtëzone dhe para gjykatës, kur djetë se funksionimi ka përfunduar, ka skaduar afati mandatëve, si kryetarit pashtu edhe këshillave komunale? Ata janë absolutisht valide,
punët, të cilat janë planifikuar më herët, janë organizuar më herët, kurse ana ligjore stagnon. Aktivitetin e nënshkrimit, të qarkullimit të mjeteve që ka është më me rëndësi, edhe reaktivizimin e ndonjëve aktiviteti apo ndonjë pune prej sot. Kurse punët që kanë vazhduar, një rrugë që ka vazhduar të ndërtohet nuk mund të ndërpritet, një sjellës që duhet të realizohet nuk mund të ndërpritet, e punë të rëndomë të pastrimi i qytetit nuk mund të ndërpritet, furnizimi me ujë i qytetit nuk mund të ndërpritet, ata janë punë normale, me ose pa mandat që duhet vazhduar. Këtu duhet pak zinjëriu edhe fundi fundi edhe sakrifikoj për të mirën e popullatës. Po. Zoti Adnan, po në komunën e Tetovës ka mbretuar një atmosferë e këtij me që jeni edhe i punësuar në komunën e Tetovës. Vërejështë sot gjatë ditës së sot me ndonjë dalim? Gjatë ditës së sot me përdalim nga komunë e Dibrës që elaboroi krijetari, te ne ka pas një huti, them se krijetaria nuk ka qenë aktive, mendonte se nuk do të jetë në detyrë për shkak se si është marrë mandati. Punëtorët kanë qenë të befasuar, qytetarët kanë qenë njështu befasuar dhe pyetni se çfarë do të bëhet. Është një situatë me të vërtet mjaft e rëndë për shkak se pushteti lokal mbulon shumë ingerencë dhe qytetarët drejt për drejt ndeshën me realizimin e drejtave të tyre. Është punë jo në rregull dhe besoj se nuk mund të bëhen as pagesa, as punë rjese. Kuptohet, si tha krijetari, punët të cilët kanë qenë deri tani, ato vazhdojnë, mirë po këto nuk janë zgjidhje. Për këtë arsye duhet punohet që në këtë sferë të tentohet gjithë zgjidhje se me të vërtet blokimi i nivelit lokal blokon çdo mundësi që qytetari të realizon drejtën e tij. Besoj se partitë politike përshëndes edhe këtë koordinim i cili është bë dhe bëj apel që ato të koordinohen dhe të gjejnë mundësi ligjore që të vazhdohet mandati dhe qytetarët mos kenë pengesa në realizimin e drejtave të tyre për shkak se ato kanë të përzgjedhurit e veta, paguajnë tatime, kanë drejt, kanë shërbime dhe kjo mendoj se është detyrë eminente dhe e domosdoshme që të zgjidhet si problem. Po, zoti Rafat, zoti Lata përmendi aspektin moral. Unë me ju do ta kisha filluar nga aspekti psikologjik. Është për herë të parë që kjo ndodh në Maqedoni, që të skadon afati pushtetit vendor të mos ketë vazhdim. Si e gjithë kjo situatë mund të reflektohet në punën e përditshme të komunës dhe kryesisht të qytetarit? Pasi që hera e parë, do thonë, është në përvoja e parë, duhet pak të shikojmë 2-3 muajt para prake edhe të ditët e sotshme nesër me si do vazhdoni. Do thonë, diçka mbije në sy se pak e subo histeri, jo general të populata, a mundet populata s'ka informat për çfarë bëhet, të disa mediume, disa analiza politike që ka bëheshin në për mediume, bile edhe diçka më la në sy, sa kryetarve komunave kena në Maqedoni, vetëm disa kryetar komuna i kapi panik 2-3 javët e fundi se dhe jesin pa mandat, nuk dhe jetë, po qytetarët dhe jesin. E pam se kaloj edhe ajo, më thënë, institucionet duhet të funksionojnë, normal, shërbimet duhet të vazhdojnë, tash ka problem juridikisht se ka kalu mandat edhe kryetarëve e këshillave komunale, duhet gjindet urgjent i zgjidhe juridike, legislacioni, ndryshimet, si parashikojnë, më dojnë mënyra ma e shpejtë edhe ma e lekë, ma funksionale, ma pragmatike për qytetarët, po shpresoj se gjërat elementare dhe vazhdojnë të funksionojnë në kuadrët e institucioneve. Mundet dhe kjenë pengesa juridike për gjërat madhore, për gjërat investime, për nëse i morim analizë të 3-4-5 vitet e fundit, unë nuk shofë dhe një folin general në nivel komunave në Maqedoni, po sa që ishë kjo pjesa ton e jo në Shqiptarë, nuk shofë dhe një sent shumë e quditshme, shumë investim që ka të jesë dhe një projekt për gjyse. Dhe më thonë, gjërat e elementare dhe vazhdojnë, kriza politike mendoj se duhet zgjidhet që puna e kryetarëve mandatëve. Edhe që qytetarët nuk reflektoj shumë një far aspekti psikologjik, sepse me i pritë qytetarët se disa kanë informata çfarë janë ingerencat e kryetarit, çfarë janë ingerencat e komunës. Do të thonë, ajo është diçka që është investuar aspekt arsimor dhe kulturor, ngritjen e vedijes qytetarëve që jo vetëm participojnë në vendimarrjen generale, po të kjenë edhe mendimin e vetë, qëndrimin e vetë, edhe botë kuptimet, edhe vlera ndaj funksionimit të vetë qeverisë të lokale. Dhe thonë, nuk do kjenë edhe një aspekt të rëndë psikologjike, se ato mendojnë se që kështu si është, kështu do vazhdojnë, politikanët edhe politika duhet të gjenë zgjidhjet edhe
Mendoj se duhet gjithë në zidhe, dhe më thënë, nuk mund, se dhe kush mund ta kesh përdore poli, në nivel politikës, dhe kush pi mos dijes e në atë i mund të kesh përdore, dhe më thënë, mund të marrë dhe një konotacion qëtër, sepse edina kriza politike bo, është inicu prej qeveris, prej partive qeverisëse, ato kanë pas afat, kanë pas kohë që ta zgjedhin në këtë punë, pa kësë është alogjike, aspekte në psikologjike, si mundet ata të cilët qeverisin, nuk e kanë zgjidhë këtë qështje, është parashtohet të pyetja, me qëllim se kanë zgjidhë, a rastisht, a ka dalë jashtë kontrolli, dhe më thënë, kanë mund të zgjidhin, dhe më thënë, nuk e kanë zgjidhë, mundet kanë mendime politike pse se kanë zgjidhë këtë çështje, prandaj ne nuk e kanë alarmuar shumë. Mendoj se nuk do të kishim pasur. Po, zotri Lata deri në po, po. Dakordohem pjesërisht me Zotniu që nuk duhet dramatizuar këtë moment as shumë, se sipas asaj që është prezantuar në masë, për asaj që flitet. Unë mendoj që për kufizimin maksimal të kujdesit duhet jetë të qarkullimi mjetëve materiale. Nuk kemi të ndrejt në shkrimi për deponimin, ose ngritjen, ose pagesat dhe bëgën në bankë. Apo që se dramatizum në këtë mënirë. Atëhere do të bishim ne në gjendje shumë kaotike. Atëhere dhe shkollat nuk do të mësojnë, të vazhdojnë mësimin. Edhe fëshnjore të mësë funksionojnë. Edhe në ndërmarit publike, së mund të lejujmë në populatë në këtë mënirë. Sot do është dhe shkollë, më shkojnë nërsimtarët në shkollë, si mund dhe jo. A do të lejujmë atë pse mungon një akt administrativ? A do të ndalim atë pse mungon një akt administrativ në zjarëfiksi? Më shkoj të intervenoj për shorje në zjarit. Shive, për në dhe këtë është ajo ana morale që të obligon të jesh në gatishmëri. Ma më bërëj mandate dhe unë të shkoj. Ku të shkon? Këta e në anë morale që ti ke qenë 4 vjetë me populat ka datë mirën të keqen, a i mirë ke qenë, a i keqen, dhe vjen kohë që ata vlerësojnë, dhe do të tregojnë atë, por vazhda jetës, rjeda jetës, aktivitetet, unë besoj që duhet vazhdojnë absolutisht në mënirë normale. Sidomos, se po që se dramatizim një, dy, tre, dhe dhvim dheri të stop, edhe në shkollë jo, edhe në gjimnasë jo, edhe në foshnjore jo, edhe në zjarëfikës jo. Betë vetëm i spital të përnoj. Se të konë situatës e krijuar. Zotënjë të përmendë në partijë politike. Që situatë është një rjedhë e historive të Balkanit. Ne kemi të bëjmë me një shtetë i zili dëshiron të formohat shtetë. Për krijimin e një shtetë, 20 vjetë nuk e në zgjë. As 25 vjetë nuk e në zgjë. Dike shtetës e krijuar. Kurse ambienti tonë është i veçantë, në raportet veçanta reale. Nuk kërëthem në raportet veçanta reale. Ne jemi mësumë në debate, bisedojmë, flasin, parti politike. Unë kam qëndrim tjetër personal. Me ndahem i Shqiptarë dhe Maqedonë. Prekupime që jenë prafërsisht të njëjtët. Interesat pozicioneve dalojnë. A interesat përgjithshme jenë të barabarta. Si të PDI-së, si të BES-së, si të LRPD-shës, të njëjtë ideale i kemi, të njëjtë ide i kemi, të njëjtë dëshira i kemi. A mund të ne të qëndrojmë që popullata tonë mbetet në rrugë? Angazhimi tonë fundi-fundit është për të mirën e popullatës. E tash, kjo kontradiktë që është në mesë tona, e ka një rjedhë të cilën ne bashkërisht mund të ta kapërcejmë. Në një bashkëpunim të mirë fillë, që ka një zanafile, që ka një zanafile, që ka nisur, dhe që edhe një herë kjo situatë mos na përsëritet. Po, zotri Ruzhi, dirë, po, aspektin poen të nshkurt, azi e kisha që gjërat elementare për funksionimin e institucioneve lokale, mendoj se dhe vazhdojnë. Unë e kisha poen të nse për gjërat pakës ma të komplikuara, pakës ma me famë, ma gjërë, mund të ka blokime juridike. Por du të shëtëm se kone fundin ne këkumën ato në skina pasashtu dhe një aktivitet, që ka dhe ndërpritet dhe një konferencë botërore, dhe ndërpritet dhe një aktivitet botërore, dhe më të në gjërat elementare dhe vazhdojnë për qytetarë, dhe i sa gjindë të gjithë, atë po e në të rikështë. Pra dhe s'ka në shumë probleme psikologike. Në në gjikoj të rishë, unë mendoj se situata është alarmante dhe duhet alarmuar që të kërkohës gjithë, për shkak se e drejta që mos realizohet pagesa, reflekton
edhe në arsim, edhe në investime dhe kudo. Kuptohet, e ndërmarrje cila bën harxhime, bën investime e duhet edhe të paguhet. Ndërsa në shkolla duhet bën rrogat, te zjarr fiksit rrogat, a krijetari nuk ka drejt në shkrim. Kjo është situatë boll alarmante se nëse zgjat, ajo krijon edhe problem. Zotëri Rushdia, do të thotë kjo se në përfundim të muajit maj, kush do të siguron mjetet për pagat mujore për në arsimin fillor, që janë në ingerenca të komunës, qerdhat, apo ka dhe shërbime tjera komunale të shumë të atë? Shefe, ka këtu dhe një pengesë jo, juridike? Shefe, që ka probleme, ka probleme. Mirë për duhet të jemi pagës ma inkurajus. Për Aristoteli thotë, optimizmi njeriu në ngrenë në qilë, pesimizmi që në varë. Për 15 ditë nuk dhe varosimi ne, do t'jemi gjallë, do t'punohet, do t'bëhet, nuk janë asë në qilë, do t'realizohet, dhe kjo qështje ma është në përfundim e sipër, në përfundim e sipër, veç problemet kanë marë zgjidhje, kanë fillu të zgjidhje në realitet, dhe unë besojnë deri në fund të mujit, edhe rrogat arsimtarve do jenë, edhe rrogat e zjarfikësve do jenë, edhe rrogat e të punësuarve do jenë. Dhe nuk duhet të mbjellim panike masa, nuk duhet të mbjellim të merë frikët e masa, se ne kemi situatët ndryshme. Ne kemi situatët që sot bisedojmë për një segment të jetës që mund të jetë edhe i rrezikshëm. Ne kemi ndërmarrje që 5 muaj, një vjet nuk kanë marrë rroga. Heta shumë nuk është mirë, për shembull, unë do të isha i fundu shumë. Për 4 vjet, për asë një muaj s'më janë vënur rrogat e ndërmarrjeve. Ose të punësuarve në komunë. Asnjëherë, 4 vjetë, asnjëherë nuk është vënur rroga ma shumë se data 5. E ta është dëvënohet. Për dhe me vënu një mujë, basi ka shansa të bëhë zgjidhje. Ska nevoj dramatizohen e shumë punët. Ska nevoj dramatizohen punët e shumë se donë apo nuk donë të kush. Kjo zgjidhje të bëhët. Ma shumë e alarmojnë. Mjetet e informimit, pse thua ata që mirin me këtë çështje realisht, a nuk e kanë këtë vetdije, a nuk e kanë këtë bindje, a nuk e ka këtë bindje për shembull kryetari i parlamentit, a nuk e kanë këtë bindje për deputetët tonë të cilës do parti qofshin, sikur ata do me thanë rastisht jenë atje, po ato edhe ata kanë atë vetdije që kanë shkuar të realizojnë të bëjnë diçka. Po ka pengesat, është mbetet në burninë e tyre që ato pengesat i ka përcejnë. Zoti Rushdi, gjatë këtyre ditëve me sigurit do të ballafaqoheni me shumë të panjohura. Deri në gjetjen e një zgjidhje juridike të funksionimit të pushtetit lokal, nga kush do të merrni, kujt duhet t'i drejtoheni dikujt për të marrë instruksionin se si të veproni për raste konkrete? Se të bëjmë se pyetje është Ministria e Pushtetit Vendor, ne kemi organizatën e komunave, qytëm Zelësi, i cili duhet të nëja bëshive qeverisës lokale, cira në shdo moment, në shdo kohë, duhet në informoj për veprimet që duhet bërë. Dhe ajo është i vetëm informator që valit për komunat i cili në shdo moment, në shdo kohë, të fatmirësisht e për cilë situatën, dhe për e ati duhet pranuar veprimet e mëtejshme. Po përderi se ata nuk kanë të dhane dhe të nuk kanë shka informojnë. Për dhe sa qeveria ose parlamenti nuk merë veprime aktive dhe ta nuk në shka informojnë. Dhe mbetet në vedijen tonë se si këta ditë, këtë javë, këta 10 ditë në qdo është, duhet të gjindemi me afsi tona personale dhe organizimin e bashkëpunimin e njerëzve me të cilët punojmë, në cilët duhet kemi besim. Zotëri Adnan, po funksionimi, kompetensat e këshillit e komunës dhe këshillit komunal janë kapi një spektër të gjërë të veprimit. Ku prej nga dita e sotme, ku duhet të drejtojnë ata qytetarë? Mund të hasin në dyert të mbyllura tek shërbimet që para se gjithash janë të nivelit komunal? Ato duhet drejtojnë të komuna, mirë për besoni, të komuna nuk mund të realizojnë drejtat e tyre. Komuna nga sot nuk ka kompetencë, nuk ka krijetar. Për këtë arsye, duhet punohet në zgjidhje këtij problemi. Si duhet zgjidhet problemi? Ne tani kemi një shumicë parlamentare, kemi krijetar të parlamentit, ku ai duhet bën një mbledhje dhe bën ndryshimin e kodit zgjedhor dhe të prolongon afatin deri në zgjedhje të tjera. Ndryshimi i kodit zgjedhor në anin 16, i cili përcakton që zgjedhjet do të mbaheshin në javën e tretë të muajit, në mesin e
muajt maj, nuk është realizuar. Tani, mund, ato kanë drejt bëjnë ndryshimi dhe të prolongojnë. Ndryshimi i kodit zgjedhor bëhet me shumis thjesht. Ne kemi një shumis tre parlamentare dhe besoj ato kryetari parlamentit, bashkë me shumicën parlamentare, ta zgjedhin këtë problem. Po, gjithni po flasim deri në gjetjen e kësaj zgjidhje të funksionimit deri, të juridik. Deri në gjetjen e kësaj zgjidhje juridike, qytetarët nuk do të kenë shërbim. Dhe komunat nuk mund të realizojnë kompetencën. Dhe në qytetarët nuk mund të realizojnë drejtat e tyre. Zotë Arafat, kemi dy realitete. Në një komun ku janë shumë optimist, do të te kalohet shumë letë kjo situatë, nga një komun ku para lajmërohet do të ketë ndërprerje të aktiviteteve. Unë mund të flas si qytetar. Ku nuk dalim, po të... Si qytetar. Së gjithë një qytetarin kemi në... Nëse juridikisht kalzohen se shumë blokime dhe kjetë, nuk do marrë shërbime qytetare, atëherë duhet ta prisim qytetarin çfarë shërbime ka marrë qytetari prej veçeverisë lokale, cilat i ka jashta ujtit, pastërtisë, kujt çfarë. A mund ti marrë, a mund nuk do ti marrë në këtë afat, dy javë, një muaj, se disa dhe zgjase. A mund bie tone pa këto shërbime? Do të ato analiza do. Nëse folim kthehem atë çështën e parë që e diskutuam. Nëse bëhen fjalë vetëm për çështjet elementare, si tha zoti kryetari, edhe dy javë, një muaj, mund bie tonë, se ne kena shumë komuna në Maqedoni, pas është pjesën e shqiptare që kanë bietu pa shërbimin e pastrimeve, ndaj me muja tërë, në që kanë bietu, ka pas aktivit. Të thonë, mund të e kalenjë. Por nëse qytetari ka morë shumë shërbime, në është lidhët prej me komunën, atë mund të diskutojmë çka janë ato relacioni qytetar-komunë, komuna çka ingjerenca ka, sa i ka shërbej qytetarit, e tash me njerin ndërfritën atërës qytetarit dëngjet i vetë, më ndërës se suni merë ato shërbime. A nëse folim për shërbimet generale për qytetarin, a ka, më dhe duhet të bëjmë analisë, di, a keni hullumtime të bëma për këto analizat, më dhe sa qytetari është i vetëdishëm, jo vetëm me informata, dezinformata, për shembull, është puna se qytetari mund të kurorzohet, mund të dejure kurorzohet. Domethënë mund bjetonë në një muaj pa kurorzim. Domethënë nuk janë gjërat elementare. Parashtohet pyetja çka nëse kena ne çështje fatkeqësitë elementare natyrore ose çka spekulohesh se mundesh edhe kryetari i shtetit ta shpallë gjendjen e jashtëzakonshme. Atë çka çfarë funksione do kishin kryetarët? Si do mbijetoheshim ne NATO? Domethënë parashtohen shumë pyetje hipotetike, por mendoj se qytetarët me këto shërbime që i kanë marrë deri tash mund bjetojnë dy javë, një muaj e kështu me radhë. Unë e thëmë përsëri së të e pagës, duhet të kemi pagës më shumë besim në njëzit të cilit i kemi zjedhur. Dhe ata kanë metodën dhe aftësit i kanë, basi populata i zgjodhej, deputetet, kryetarin e parlamentit, besoj që në këtë preokupim jenë, do është të ma shumë prej neshë. Mirë po, ku është të poenta kryesore? Që regulimi i statusit të kryetarve të komunave, ka një procedurë ligjore cila duhet kaloj. Dhe parlamentit duhet të bëj organet për kase që i takojnë. Me formimin e organeve, nuk mund të funksionon dhe nuk mund të dalë në parlament po që se nuk e mandatar. Nga se e propozim duhet të kaloj në qeveri. Dhe tash pyetja është për shregullimet mendore ose shmendore të presidentit. Ne do të jemi indiferent, do të dërzohemi, do të alidhim jetën e qytetarit tonë në përfatin e mendjes e Ivanovit. Neve, ata le të bëjmë punën që do të arrinë deri ke Ivanovit të marrin mandatin, ose të marrin formën tjetër, por në bashkëna komuna jetët do të vazhdoj, me ose me edhe pa ligjë. Me ligjë edhe pa ligjë do të thotë, nësë mund të lanë njësit në rrugë. Pa s'ka mandat, populli beson. Si s'ke mandat? Ka mandat moral, s'ka mandat të shkrojt me pagesën, por të realizuj punën as kusht mund të ndalë. Cilin kryetar komune mund të ndalë të kusht më s'punoj. A mund të ndalë të anë materiale dhe dakord, blokon ligjish, dhe shku bëjsh vepër penale, por të inicuesh punëtore që të punojnë, nuk në ndalojnë as kusht, s'mund të vaj e ka norën punë, a e ta kryja nuk ka mandat. A ka mandatin jetik, arsimtari ka mandatin jetik, pedagogu jetik, pastruse ka jetik, zerfikse ka jetik, e së mund të dalë punën, e ka obligimin të vazhdoj dhe të punoj. Mirë për më varet, ati është një segment tjetër jetës, varet se qëfar raporte ne kemi me ato njerës.
si kryetar komune, për shembull unë Dibër, çfarë raporte kam me gjimnazin? Çfarë raporte kam me tretëvjeçarin? Çfarë raporte kam me njësinë e zjarfikësve? Çfarë raporte kam me ndërmarrjen komunale për pastrim? Po gjithse ato raporte 4 vjet i kam pas në nivel. Tash nuk ka problem, ajo të vazhdoj. Do në thotë, vazhdimi i aktivitetit i punës në këtë situatë, të pranojmë ne, jenë situata kaotike, por vazhdimi punë e të kaluarës në favorizon që ne të vazhdojmë edhe më të tje të jemi në vazhde të punës, normalisht duke gjithmonë në shkaluate që është materiale. Por një fjali vetëm, ta shofim e në një aspekt pozitiv, këtë. Kjo është një sfidë për kryetarët tonë aktualë. Dhe më thonë, se kam parashiku, se parashikon ligji, ta është dëmvaret sa qëfar aftësi intelektuale, profesional, menageriale kanë. Shofim, a në më një mundet të shenë e test për populatët, si dhe gjinden e si dhe ta menagjen këtë ashtu si e ta në kryetari, pa i të ove mune, dhe më thonë është sfit për ato. Dhe më thonë, shumë lekte kanë pas ta menagjen sistemin me ato ingerenca sa i ka lirë, ta është del një situatë gjash zakonshëm, bar është sfit edhe për mu si qytetarë, në gjithë ti testojmë, ti shikojmë se si dhe të menagjen mundet të shenë e test për aftësit e tyre. Ate e zdo dalë në shesh qëfar aftësi intelektuale kanë edhe kryetarë. Unë daj bindje ndryshe, nëse kryetari nuk ka mandat, ai nuk mund të funksionat. Për shkak se blokohen gjithë procesin. Kryetari në komunë është organ ekzekutiv. Nëse ai nuk i ekzekuton procesin, nuk mund ato të realizohen. Shembull, nëse duam të marrim leje për ndërtim, nuk mund të marr. Legalizim jo. Shit blerjet lëndëve, ku qytetarët i realizojnë drejtat e bartjes pronësisë dhe shumë punë të tjera. Ato reflektojnë edhe në anën financiare. Do të kena mungesë të arkëtimit financiar. Që do të thotë, me çështje morale nuk udhëhiqen institucionet, por ato kanë regulativ ligjor. Dhe njerëzit e zgjedhur kanë detyrim dhe obligim që t'i zgjedhin këto. Unë mendoj se edhe ka zgjidhje, por tani mund të presim një periudhë kohë e shkurt mund pritet dhe durohet kjo. Por jo mund të funksionojë kryetari. Kryetari është mund të ajo pritje se gjithnjë po flasim kam, për mund të, ajo bot në bazë monetare një muaj nëse, dy po nëse kryetari jep mandatin, jep mandatin dhe mendojmë deri në fund më të ketë qeveri. Nëse ka qeveri, atëherë qeveria parlamentit i propozon ndryshim të kodit zgjedhor dhe kemi shumicë ku me shumicë thjesht parlamentare mund të votohet dhe të bëhet ndryshim. Nëse nuk ndodh kjo, ku kemi ne probleme dhe se dim, të dihet se kryetari bën obstruksione, ne nuk besojmë se mund të hap, po ndoshta e ka presion, tash ka organe që mund të ekziston edhe formë tjetër. Mbas rregullores parlamentit, 10 ose 20 deputet propozojnë që të bëhet ndryshimi kodit zgjedhor, ai ndryshohet me shumicë thjesht dhe ki problem duhet zgjidhet. Nuk duhet lënë qytetarët në mos realizimin e drejtave. Po, falë vetëm pak. Si mbas ju, ne sot nuk duhet të shkojmë në punë, mandat nuk kemi, u prish dinjaja dhe neve do pushojmë. Këtë e mendoni? Jo, ju mund të vinin punë, po ju nuk mund të krini punë. Për këtë arsye duhet të alarmohet situata dhe të kërkohet zgjedhje. Alarmimi nuk është punëtor. Nëse ne shkojmë në aspekt moral, nuk punohet. Ne nesër, a duhet shkojmë në punë ajo? Punë mund shkoni, po nuk mund krini punë. Këtë duhet thonë hapur. Si dhe në punë mund të krini? Asë një punë e cila është... Gjdo punë mund të krini? Unë besoj se jo. Absolutisht gjdo punë. Qarë punë mund krije krijetari? Gjdo punë. Të funksionoj gimnazi, të funksionoj të zeqare, të funksionoj foshnjarja, dërmarje publike, të funksionoj të gjitha ta që kemi në patronat, të funksionoj, po që se ka nevoj edhe një vjetë. Jo. Edhe një vjetë mund të funksionoj. Jo, se një pagu një roga dhe askush nuk vini. Tjetër është puna rogës. Ne flasim për situata që është zakonshme dhe kërkojmë një punë që është prish pa ligj, ne dëshirojmë thash për një dijavë ta rregullojmë me ligj. Pa është abstrakte. Ne e shohim që është situata kaotike dhe thash ne i rregullojmë ligjet. Se dha ligje. A me ligj u bë kjo punë? A me ligj u shkatrua kjo sistem? A me ligj është mosdhënia mandatit? Ne e shohim që jemi në ambient tendencios, absolutisht politik, antishqiptar, dhe ne tash bëhemi përsëri pasiv, sikur favorizojmë qëndrimin e tyre se kështu duhet shka. Jo, më jo, ne do jemi gjallë, dhe duhet të bëhemi aktiv po, në forma dhe në mënyrën që duhet. Por atë unë thëmë duhet alarmohet, për shkak se nëse ne mendojmë se edhe një vjetë mund të funksionojë, së është e vërtet.
se duhet bën. Më rëndë më gjatë funksionoj si qytetar që është bënë jo, jo. Se keni jo pse nuk varen për punës atij, mos më merr me. Nuk është ajo është vetëm dëshirë individuale dhe nuk është mundësi për, nuk është organizim. Ka rregulla për shkak se duhet miratuar. Rregullat i dim shumë mirë, por ato rregulla na sollën dhe nuk janë. Nuk janë rregulla, çka do bëjmë? Duhet punojmë gjithë. Nuk janë rregulla, çka do bëjmë? Politik nëse analizojmë, nëse politikisht zgjidha më pragmatike çka e tham, më lehtë, më shpejt është ndryshimi nenit. Atë me shumis parlamentare e kena, edhe tash bile në opozita arshme është në favorin e tyre që se shumicën e komunave Macedonase i kanë jonë kretar për partis vëmëros, nëse edhe ato nuk kanë dësh e din se kjo është mënyra ma e mirë, edhe ato nëse bojnë obstrukcione, atërës mund të analizujem aspekt politik pse qëllimish bojnë obstrukcione që të mare ashtu si e tha ju, do kjetë pasoj afatgjate mos funksionimi, dhe me thonë, do kush vetëdishëm, bon obstrukcione që mund funksionojnë, mund funksionojnë vetë qeverisjet lokale. E atërës, atërës mund të merë dimension që të mund të analizim pse e bëjnë këtë përqoshe. A për funksionimin, aspekt elementar, me ndërse... Zotëri, a janë shtjerë të gjitha mekanizmat juridik, se një gjithni flasin për opinionin, në disa media ishte dhe se dhe nga inspektoriati për punu, tha që kryetarët e komunave mund të funksionojnë deri në fund të vitit 2017. Sa është tjerë kjo bazë juridike, kjo mundësi juridike të funksionimit të themi në thonjë dhe normal që qilove komunale? Këta ma shumë të jenë manipulime në masë, po edhe në përmes mjetit informimit. Unë nuk pranoj asë një informata atilë, përnderi sa nuk vjenë me shkrim. Informatë me shkrim nuk kemi. Dhe ata të gjithë jenë bisedat, cilat bëhen, tha, mendoj, parashikoj, mundet, njërën tjetërën, a me qëmë paramendoj, parashikoj, mundet, me bëj vetë, nuk ka nevoj të thotë dikush. A letër me shkrim nuk kemi. A unë kam besim në grupin parlamentar të shqiptarëve që jenë, që tha zëbnive dhe interesi i vëmëro të pëmënes është, jo do gjej zgjidhje të sa më shpejt është e mundshme, mirë për zgjidhje duhet jetë në sistem që propozimi të kalojnë në përqeveri dhe danë parlament. Të kalojnë përqeveri dhe danë parlament duhet të ketë mandatar. Shtu që të gjithë problematika e të gjithë komunave, e të gjithë neve, që është një shqiptarë apo Maqedon, lidhet për fati dhe mendjen e ndritur në thojzat të një njëriju. Po që se aje mandatin, javë në kalume, jemi këtë në regullë. Po që se nuk e jep, normalisht ka metoda tjera të cilat... Atërës parashtohet pyqa, a qeveria varet për qeverisës lokale, apo qeverisës lokale në këtë kontekst varet për qeverisë? Në atë mund diskutohet, e shumë në kauzalitet, nëse ka, ta është kush para, kush do t'i prim para? Qili, po, kush do t'i format e para? Për momentin, nivelli lokale në varet nga nivelli qëndëror, për shkak se duhet në bërë ndryshim ligjo. Zotri Rushdi, a është vonë mbajtja zgjedhjeve lokale në muajin tetor? Se nga një subjekt politik Macedonas, konkretisht VMRO DPMN, ka dhe një kërkesë në iniciativë që zgjedhjet lokale të mbahen edhe në fillim të korrikut. Zgjedhjet lokale, kush varet si parasheh, se këtu kemi ne të bëjmë shumë edhe subjektivizme, edhe për individuale, kemi të bëjmë subjektivizme edhe të partive politike, të grupacioneve të ndryshme. Për mua, për shembull, 15 tetori, për mbajtjen e zgjedhjeve lokale është herët. Herët. Herët është. Shiko, bëhet një ndryshim total politik, i cili nuk mund të sistemohet për 4 muaj, 5 muaj. Nuk mund të rregulloj këtë rregulloj komunitetin e zyrës së vet. E ku ma të bëj operativë në gjithë Republikën, si mbas modelit të reformës që premtojnë, që thonë, edhe për të bëhë këta reforma, duhet kohë. Ne kur bëj pritëm 2 vjetë, 3 vjetë, në këto situata kaotike, 15 tetori u shumë afrë për t'i bë zgjedhje lokale. Ajo duhet të zgjatur edhe më shumë, që me të vërtet të bëjmë reforma. A sa ma shpit të bëhen, reforma nuk ka. Si të bëj reforma, ati kur operativa në të gjithë komunat, pushteti vendora, lokal, që kompetenca ka? Qërë kompetenca ka? Shkollat? Foshnjoret, gjerfiksat, dërmarit publike. Po këto organe tjere ku jenë? Zoti Lata, sa që ju kuptova, kërkoni ingerenca më të më dha në periudën e arshme për pushtetin. Po që se këto ndryshime nuk japin ingerenca, atëre ko të i bëmë?
Po që se nuk jakëthin kompetencët e duhura komunës, atë e këtë bëmë ndryshime. Si më zgërë, ka qenë një leqë, diskriminus. Diskriminus ka qenë për komunët. O, nisim për Dibrës. Tjera nuk i di si i ka. E kam leqenin e Dibrës. A di në ju që asë i profit në nuk kemi për e leqenin. Asë një. Asë një centë. E lemi ka monopolë, edhe nuk ka profit. Asi komun nuk ka profit. Asi komun nuk ka profit. Pre pijeve të Maqedonisë. Ata i të centralizume dhe shkojnë të gjithë. Dhe këto ndryshime ne në mëfëqisë nuk i bëjmë tash, atër e kur do i bëjmë. Unë e du të shtoj të qka. Po, zëtë Rafal, për shkak se dhe Levizia Besa në prononcimin e parë, tha që është e gaqme në gjdo kodë që të shkojnë në zgjedhjet lokale. Po, prandaj, do të përseris pytjen e njëse, është vonë mbajtja e zgjedhjeve lokale në tetor? Qëndrimi i Levizjes Besa është se njëherë nuk varet vetëm për Levizjes Besa, në varet për gjitha konsenzusit politik për partide politike. Ne jenë atë gatshëm shkojmë zgjedhje lokale, ashtu si do vendosim gjithë. Qështja kryetari që ka e përmendi, folim për ingjerenca, centralizëm, decentralizëm, pa kështë dushen një tre fjali, kalzoj se, kur folim se veqeverisa lokale si katë mjaftushëm ingjerenca decentralizuese, dhe të parashtohet putja pikur ka zanafilet. Sa e dina ne, marveshe okrit, boshti marveshe okrit, është decentralizimi. E tash, pse ne si shqiptarë gërkëm decentralizim, pse aspekti shkencorë, thotë, ku cilat pozitiva i ka centralizmi, cilat aspektet pozitiva i ka decentralizmi. Në shoqeri, në vendet stabile, mund të funksionone mirë centralizmi. Në vendet gjo stabile, shoqeri gjo stabile, multikulturore, si e kena ne, preferohet decentralizmi. Pra ndër ne tërkon, në nda 23 vite dhe të fundit, në ndoj kina gërku si shqiptar, ma me dhe funksionojshim ne, se sun mira në vesh me centralizim, në nivel lokal decentralizim. E tash, edhe në kuadrë të marveshjes okrit, qka është parashiku, edhe me fillu, kur filluj procesi decentralizimi 2004-shin, me reorganizimin e komunave, darjen teritoriale, 2005-në, atë parashikojshin faza e parë, faza e dytë, faza e tretë. Unë mendoj se fazën e parë u boj reorganizimi teritorial, fazën e dytë e dinë atë decentralizimi fiskal në barqa, edhe atë i kam betë, dhe me thonë, disa faza, e në nën faza që duhesh e dhe i 2006-2007 në prediktimet atë asaj kohë, mendoj se janë edhe 15 vite e ma vonë, nuk janë botë, ashtë këthejena përsëri, qëfar ingerenca duhet kjetë komuna, edhe ne si shqiptarë, qëka mendojmë ne, se në nivel të veqeverisës lokale duhet kjena ingerenca, a mund defekti është, jo në marveshën e okrit, në implementimin e marveshën e okrit. Dhe me thonë, ne ngecim ata gjërat që ka jena morve shumë maherët të bohen, të implementohen, minimum 10, 2-13 vite kena ngece për ato procese. Vetëm duhesht të zbatojmë ato gjërat që ka i parashikon të. Ka ko që ato të inkorporohen? Dhe me thonë, fakti se nuk ka pas klim edhe klim politike të implementohen diçka që ka jena marveshët, ta shqiria duhet marveshë që të bohet, apo duhet marveshë për implementimin e marveshës, ajo është që shë lojra politike, që unë e thome edhe pjesa shqiptare, s'ka qenë këmgullut në realizimin atyre gjërave, se ne gjithi kina pa, ne si profesori kina analizu, se disa gjëra ngecin, duhet shte mazëshëm qena, edhe sot të kësaj ta sensibilizim populatën, jo diçka të implementohet miren veshtë që shë të mendoj politikisht për vendimet të reja. Pse vendimet që ka janë marrë vesh subjektet politike nuk implementohen, pse janë implementu, pse s'ka nërë në renditet e implementohen, e ta shikina të problemet e... Në thujmë se decentralizëm ka, më kryetarët e komunaj më mire din se ku e kanë pjesërish parcialisht atë decentralizëm. Në regull këtu mund të jemi unanim se duhet bëhen ndryshime, po se duhet të inkorporohen shumë gjëra të reja në sa i përket ingerencave të pushtetit lokal, zdo menë se në veçanti neve si popullat shqiptare... Parcialisht e kena decentralizimin, ti qka lejohet, ti qka blokohet. Mendoni ju se vjeshta është një periudhë evolishme për mbajtjen e zgjedhjeve lokale? Unë mendoj se zgjedhjet mund bëhen, ndërsa ndryshimet si procesa të mund vazhdojnë. Me formimin e qeverisë tre mund bëhen edhe ndryshimet ligjore, të cilët mund të implementohen në mandatin rjedhës. Kuptohet, është e vërtet se decentralizimin komuna nuk është në nivel, ne nuk kemi decentralizimin sferën e mbrojtjes sociale, të kulturës, shëndetësisë primare, gjithashtu kemi edhe munges mjeteve financiare, ku tha edhe krijetari, nuk kemi asë një taks e cila është pasori e komunës dhe tjetë e ardhë komunale. Të vëshëja si transfer nga nivelli qendror është i nivelli tullet dhe nuk i plëtson ato kompetencët të cilët duhet t'imbullon komuna,
gjithashtu edhe transferet nga niveli qendror, nuk ka kritere që ato të bëhen si duhet, por aty ka mbështetje edhe politike dhe nacionale, ku ne kemi shembullin. Për shembull, në Shkupin 2014 që bën transfer të parave të majme, ndërsa në komunat tjera, në rastin konkret, komunët e Topës nuk ka për projekte elementare, jetësore, për shembull, ujësielësi, kush e di sa vjet, nuk realizohet, dikush thotë se janë kishë përdorë mjetet, nuk është e vërtet, transferet kapitale lejohen prej niveli qendror, i kontrollon niveli qendror. Që do të thotë, niveli qendror nuk ka vullnet dhe dëshirë që të plotëson një nevojë jetësore sa i përket komunës të Topës, ndërsa investon në projekte jo profitabile, të cilët nuk kapën as ardhmëri, as gjithin çështje elementare qytetarëve, që do të thotë duhet kontrollohet edhe mënyra e transferit, transferave kapitali prej niveli qendror, tritet burimi i financimit, tritet tatimi personal, tritet TVSH-ja dhe tatim fitim dhe shumë burime tjera për shkak se komuna ka kompetenca dhe s'mund t'i realizojë. Për shembull, transferi i investimeve kapitale duhet të jetë në arsim në për komuna për shkak se ne jemi themelues, mund ndërtojmë shkolla, ndërsa të drejtën për investime kapitale mban niveli qendror. Kjo tregon se nuk ka decentralizim fiskal. Pa decentralizim fiskal nuk mund të realizohet edhe një drejt që të besohet. Shembull, shkolla, qerdhe fëmijëve, komuna ka të drejtë, ndërton dhe të bën, mirë po burime financiare janë të centralizuar në nivelin qendror dhe këto nuk realizohen dhe nuk i pët mundësi nivelit lokal që t'i konkretizohen. Jashtë atyre gjërave që ka janë marrë vesh nuk implementohet për arsim, decentralizimin e arsim. Faza qeter ishte që këtu eshte mas 2006 të implementohet decentralizimi arsimit, bet në pjesën fiskale, dhe aty nuk e decentralizim, mjetet me blok donacione shkojnë prej ministrisë në komunë, komuna vetëm shpërndaj, por dëshë ashtoj, edhe ata gjëra që ka janë të parashikume me liqë, çka mund të implementohet edhe ajo nuk implementohet. Për shembull, a kena dhëna ne se sipas ligjit 1% prej buxhetit republikan duhet të investohet në zhvillim rajonal. Sa janë ato zhvillim? Sa janë shfrytzuar? Sa janë shfrytzuar? Ku janë shfrytzuar? S'kena informata e ne mendojmë se në si qytetar mundet e në aspak nuk janë shfrytzuar. Kushi se të ishin shfrytzuar dhe një projekt, sigurisht dhe publikoheshin. Do me thonë, gjdo vit, ajo është përqindja e vogël, por në nivel bugjetit republikan, 1% merë për masa që barë gjërat elementare mund të investohen. Po, unëzë. Dhe që rrimë. Të këne jo shumë interesantë. Në të një gjdo debat, gjithë punë, kur bisedohet marveshja ohrë. Mangësit, për prioritetet, realizimi, jo realizimi, ati unë mendoj, do t'jemi pak të kujdeshëm. Se prodhimi marveshjes Ohrit, është edhe kjo biseda që e bëjmë nësot. Se si kur më ishte marveshja Ohrit, asë një në prinesh nuk do të mund të fliqim këtë që e flasim tashë. Po i ka fazat e vetët, me mangësit në mëse bëjmë ideale, një, e dita, se punët njënë definume, ta është duhet vetëm veprim. Ne kemi ta qështën ekonomike. Qështën ekonomike. U themeluaj, gjukata, prekururie speciale. Vetë themelimi i prekururie speciale, tregonë se qëka është puna. A është sinjalë se si është situata. Nuk është mija. Për të regonë i dihet, vija i bashkësisë europiane dhe thëtë do bënë një prekurori speciale. Besoj që shdo njëri i vëdishëm, intelektual, nuk ka që ka fletë më të tje. Se gjitha dihet se është punë e pistë me korupcion me njërën me tjetërën. Ajo është këto ditë dhana jenë. Mërveshe Ohrit të bënë të flasim, të hapim gojen, të mund të flasë, të kërkojme, të vlerësojme, të kritikojme, të lëfdojme, kurse prekurorie speciale në bëri që neve të vendisohemi ku jenë mjetët tona. Dhe në gjithë bisedat që i bëjmë, që më kotë hargjim kohë, ne jemi vlezër, ne jemi shokë, familjarë, komshi, më kotë hargjim kohë. Biseda fantastike, vlerësime, ide, vizione, e gjithë kjo është demagogji për mu. Për mu realiteti është, ku jenë 4, 5, 6 miliard euro. Ku shkua? Ku shflet, jashtë këtire, 4-5 milion euro, miliard euro, a i bëndë e më gëgji.
Thuhet se deri 8 ka arrit numri. Fjala vjen tash mos nuk do të i na ta paraqitimet, po sikur më gjenë edhe 4 milion. Mos janë 4 miliard, 4 milion. Në momentin kur hiket këti numrave, ju hiket, tjetra është demagogji. Po për ato erë deri te kriza. Kishte ligje si tha kolegu, ato nuk implementohesh. Gjithçka ishte kapur nga sistemi. Dhe kulmoi me këtë krizë e cila çoi deri në zgjedhje të rrakosh. Po të gjitha këto anomali vërejtje që keni për funksionimin e pushtetit lokal, në veçanti në këto 4 vitet e fundit, keni adresuar dikun këto vërejtje, mund të përmisohen në të armen? Kemi adresuar mirë. Sidomos me shfrytëzimin dhe benefitet. Ja, pa juve ju kam bërë emisionin. Ju gazetarëve ju kam bërë ta vlerësoni versioni këtu po. Kemi adresuar, nuk keni lejuar rend ne vetë vlerësojmë. Kemi adresuar, kemi kërkuar të organet kompetente, sa për ilustrim do të ceki vitin 2012, nështë e një të informuar, me kushtetu blok dotacionet që janë detirime që duhet të lejohen nivelit lokal për të mbulu kompetencët e arsimit dhe të qërë dhe smive. Në vitin 2012, për mujnë e 2012, që shkelje kushtetuse, asë kush s'ka dhonë për gjithësi, për të cilët kemi bo kërkes, kemi bo reagime, kemi bo ankes, nuk janë transferuat të mjetë. Krahas këtyre mjeteve si blok dotacione, ku ka gec pagesa e aktiviteteve në shkolla, si rrima, e shpenzime tjera, nxemje, kemi edhe pjesën e fundit të transferit të VSH-s. Dhe për këtë, asë një përgjigje kërkush s'kam bërë. Unë në atë kohë këmë qenë përgjigje si sektorit për financa, dhe ne mënd krijetarit kemi dorëzu derit e ministrit, përkatë se asë kush nuk ka dhënë llogari dhe asë qenë vërzit. Kjo është një dëshmi e cila nuk ka arsye se si të duhet arsyetohet. Kjo është një shembull ku ky sistem ka funksionuar me forcën, ku edhe deri në momentet tanishme tregon se forcën e kemi, mjet cilën e kemi përdorë dhe përdorë. Prapë do t'ju pyes, pse se keni kërkuar ajo një gjë që ju ka takuar? Shiko, të gjitha ata që në kanë takuar, ne kemi kërkuar. Ne kemi kërkuar të gjitha. I kërkojmë, por duhet jemi të vetëdijshëm në çfarë ambienti jetojmë. Me çfarë pale ne kundërshtohemi. Në çfarë fazë historike të themelimit të shtetit jemi. Unë këtu do të kisha bërë një korrigjim. Se ne gjithmonë ankohemi, gjithmonë kërkojmë, gjithmonë të tjerët na bëjnë dëm, që është edhe vërtet. Mirë po, do të një fatosë, çështja shqiptare dhe çështja tonë zgjidhet me një hipotezë, vetëm me një veprim, me asgjë tjetër. Ne shqiptarët 8 orë të rrim në vend të punës. Po qëse ne 8 orë që ndrojmë në vend të punës, problemi tonë 70% është zgjidhur. Do të gjenë edhe financat, edhe mjetet, edhe puna, edhe organizimi, edhe suksesi. Në momentin kur ne nuk e respektojmë që ndrimi në vend të punës 8 orë, ne kemi dështuar dhe sikur miliona do na vinë, edhe ato do jenë pak. Unë e dalidhe me këtë fundit edhe fillim, dhe më thonë, pajtojmë 8 orë, po del se kena pas shumë abuzime, e në ato që ka i kanë abuzu, ma shumë se 8 orë kanë dhejtë, dhe më thonë, 24 orë kanë punu për ta abuzu, në mënyrë kreative si ta vjedhë shtetë. Abuzimi është i lethë. Ma e thonë ma e ronë. Kur e bon një jetë e lethë. Që është jenë fillim që ka e tha gjuhë 25-30 vite, për këto procese nuk janë relativisht janë pak për një shtetë. Unë e pajtojmë në procese, edhe pse këto procese shtetet qera praktika ka zonë se shumë ma shpejt tranzicioni ka kalu, kene pakës si stërgjatit. Por, mundet për një shtetë, aspekt historik është okej. Shtetet qera ka gjenë tranzicion, kjo në themelim. Në themelim, dhe më thonë endes kene kalu. Por, gjitha këto mundet në mënyrë racionale të shikojmë, por 25-30 vjetë për mu si individ janë shumë. Më shkoj jeta, më shkoj rinia, shkojnë generatat, dhe me thonë, emigroj njerëzit, boshatiset shteti, dhe me thonë, nga aspekt pakës social, jonë të janë me pasoja të ronda. Si shkoj jeta? Po, shkoj jeta në tranzicion ose në themelim, në themel në shkoj jeta. Jo, të lutem, shve, gjona të i themë realisht, ju jeni profesor në universiteti. Po. Unë kam qenë në prijësin e punës, në themelimin në universitetit 1994, ku në salën e komunës të Tovës, më nga hapshin salën, me profesor Fadilin, me doktor profesor të të kemisë Mërtezani, edhe unë këmi kënë kryesin e punës për themelimin në universitetit. Dhe kur
nuk mund dhe për Prishtinë të vishë t'japësh mësim në Shkup, sonë të tovi ke dy universitetet. Dhe s'na ka kalu koha kotë. Jo, mirë. Kur në Shkup sot të me lotë universitetit tjetër, s'na ka kalu koha kotë. Por ambicit, dëshirat, aktivitetet të tjenë ma të mëdhoja. Universitetet gjonë për studentët, për trit. Shka na duhe neve 5 universitetet 6, ku se kena rinim këtu? Ajo që është e pedagogike, që duhet universitetet të konkurrojnë si duke. Jo, okej, jo, foli aspekt general, se gjitha universitetet Maqedoni kanë munges studentës. Nuk i atje, por puna është e kryme. Tre universitetet shtetërore shqiptare, nga tje dhe shtulli që atje afro, afrohe, diçka nuk është. Jo, nuk është. Tre universitetet shtetërore. Për 20 vjetë, duhet me qenë pak të knaqër. Po, më presbetim, 20 vjetët e arshëm nëse i projektojmë? Se, nga se, ma në fund. Fundament i zhvillimit të një shoqëri është arsimi. Dhe ne problemet kemi të arsimi. Zotëdiu është financier. E disa problem ka për aplikimin me një projekt. Se nuk ka kuadër. Por këta universitetet që u themeluën, e kanë produkti parë kisha qëllimin, vetëm ta mbaroj. Atë kisha qëllimin, ma herët s'kena pas kuadër, se s'ke panë rrasë institucione, ta shkena institucione, prodhojmë kuadër, për kuadri në hikën. Alama kesh, e ne investojmë, japim mund, e ne hazër, ja qëmë përëndimit kuadrin tonë. Atë kisha qëllimin. Po kemi në konkurencë evropiane. E po mi, do më thonë nëse mendojmë ne... Po kemi në konkurencë evropiane. Po, qështjet e pushtetit vendor janë shumë, kapi një gamë shumë të gjë, po i këthemi aktualitetit. Zotë Arafat, a mund të pritet edhe mbajtja, të kushtëzohet mbajtja e zgjedhjeve lokale me mbajtjen e zgjedhjeve të një me zgjedhjet parlamentare së bashku? Në përgjithësi qëndrimi i Lëvizjes Besa? Jo, në përgjithësi, flasë në përgjithësi në ambientin në të cilën gjendet Maqedonia. E tash parashtohet aspekt psikologjik, edhe kryetari e tha, dhe me thonë, është një loj politike për të shputu disa. E për në atë shpëtim, procesin e shpëtimtarit, nëse miren vesh konsenzualisht, se duhet shumë njerë të shpëtojnë, edhe mbijen vendim se është mënyra ma e mirë bëjnë, ato të vendosin, dhe bëtonë, në si Lëvizje Besa me 5 deputet, nuk jena dhe një faktor vendim marës, me ndojë se pineve dhe mvaret. Por, vetëm një sugjerim. Shumë përmendit Lëvizjen Besa. Edhe unë jemi bëtëjse, edhe rëbëtëshënës. Sikur këtu jemi pak ma si vlasni, edhe ishë bisedojmë për dëhalë dhe dërtet e përbashkëta. E përbashkëta, musim në ata se ma se dela jo problem shumë i madhë, po kërë është qëllat e zgjedit e presidentit? Për mu, me ndo janë e shfenzimet kota. Presidentit le zgjidit parlament edhe mbaru i puna. Shka kemi gjithë populata do votu ka për një president për 2 milion njerës. Dhe zjedhë parlamentin, 120 deputete, zjedhën presidentin, edhe nuk lodhin populatën, edhe nuk konfrontohemi, edhe nuk zihemi, edhe nuk lodhemi... Ajo debat për ndryshime sistemore. Sistemore, është... Për e ka për konkrete. Për konkrete. Se këna dhe në shtu ideja, është nga vëmërru dhe përmëne që kërkon bajtin e zjedhëve lokale se bashku me ato parlamentarë. Po, për përmëne... Unë mendoj se zjedhët parlamentare nuk duhet banë me zjedhët lokale për arsye se ne patëm zjedhët parlamentare. Ato kënë pranueshme dhe kredibil. Ku kemi edhe shumit parlamentar. Dhe kuptohet, nëse një pakic të nton të bëjë zjedhët parlamentare, në do të lëmë një precedent apo një shembul, ku përherë do të reagojnë ato cilët nuk mund të formën qeveri. Ne edhim se krijetari për krabë, i dha mundësi, i dha 20 dit, a i nuk mund të formën të shumicën parlamentarë. Ku ta një arsjetohet me platformën e Tiranës, që nuk është platforma, e deklarat e partive shqiptare, cilën unë ere respektoj, përshkak se herë e parë shqiptarët u ullën, dhe një ndër kreatorët ka qenë Lëvizja për reforma, që të bashkuar të kërkojmë drejta tonë. Në deklarat, nuk ka kur gjo jashtë programeve të partive politikë. Këtu kërkohet, edhe i cili do të bëtë pjesi qeverisë, të ketë vijat e kuqi, mos keqë përdore, që të hinë në program, ose në koalicion pa program, me të drejtat të cilët duhet të imbrojnë partijit politike shqiptare, dhe kuptohet opozita mos i konkuron. Por momentin e dhënë, mendoj se s'ka nevoj, përshkak se nuk mund të alëm një shembul ti, se atëherë, kur njëherë nuk dhëtë formohen qeveri. Nuk ka konteste, janë pranu zgjedhjet, dhe kemi shumicë parlamentare dhe duhet zgjedhjet qeveri. Nuk ka asë një
lëshim ligjor ku duhet shkojmë, bëjmë plotësojmë çifet e dikujt i cili tenton të mbrohet nga krimet, nga keqpërdorimet e pushtetit që i ka bërë deri tani. Po, përfundimi i çdo mandati të pushtetit lokal është një periudhë mjaftueshme për të dhënë një vlerësim i përgjithshëm se ai është arritë qëllimi, ai janë realizuar projekte dhe sa është realizuar programi i atyre që kanë dalë para popullatës. Por ne para se të japim një vlerësim të tillë, unë kisha ftuar regjin që të na lëshoj një anketë të realizuar gjatë ditës së sotme me qytetarë në Dibër, Kërçov, Tetov, Shkup dhe Kumanov, se si ata japin vlerësim për pushtetin lokal gjatë 4 viteve që kaluan dhe çka presin në të ardhmen. Pastaj do të kthehemi sërish në rrugën apo demokratike. Për zgjedhjet për pushtetin aktual që sapo i përfundoi afati. Ta ndjekim anketën dhe do të kthehemi në studio. Jam i kënaq sa e ka çaq buxhetin edhe hapësirën e vet. Shka ka mundësi, rrugët veç. Më ndërtu, kam sort, trotuarat që të punë më drejtu, tjetër sen, se pa punësim ka në gjithë komunë, edhe të jonë, edhe të ki. Se ka komuna me hapësirë matë madhe, jona ma e vogle. Hiç kanë punu, hiç kanë punu. Kur gjonë? Hiç. Vesh kënes kanë punu, kur gjonë? Komunën tonë gjenja nuk banë. Hiç. Hiç nuk ban s'ka kur gjonë ta. 70% punojnë mirë, të tjerët jo. Problemi qëndron te pushteti qendror aktual, por edhe tek ai lokal. Varet popullata se çfarë kërkon. Jemi të kënaqur shumë se ka pas ndërtime, ka pas rregullime në qytet. Jemi të kënaqur për presim më të tjerë të ketë punësime për fëmijët tonë që janë pa punë. Periudha 4 vjeçare e pushtetit lokal u karakterizua me rezultate mjaft të mira, për shkak se qyteti këto 4 vite ndryshoi pamjen e vet. Si arritën e din ato? Në shumicë qytetarë, bizot në anë është e vërtet, pushteti lokal ka punu mjaft me përgjësi, me punë, me të kushte që kur ka. Shëva ma mërë të po, me punë s'ka, punë. Privat s'ka, shtet s'ka po, që me një social në jetojmë neve, me 230 miliard jetojmë. Super, dhe që? Shka ndryshoj dhe njëherë dhe misin. Janë shpresat ta, njëri që janë kvalitet nuk janë, kjo janë problemë. Të flas për komunën time, komunën e Bukovis, shpresat zgjohë, për komunën tjera, zdi që ka thëmë. Aja në të rejonin tonë, sidomos fshatin tim, s'ka dhe investu as pak. Une nuk marrë vesht, une jam 50 vit në perendim. E në juve u dhash zoti hajrë. Po, pushteti lokal, shte për momentin është katastrofë. Njërzit nuk kanë ku të orientohen në shkrimet të krijetari për legalizimit, për gjojet. Kështo si e qonë Maqedonia nuk e ka imrin e gjatë. Në lagjën teme që jemë, Biçajnës, veç nuk ka rrugë pa bua. Këtë i ka drejtohë, këtë i ka vëllohë, kalinizimin, ujtin, këtë këtë gjithë këmë gjë. Ska gjë qësh. Shumë një mi këtë nanë që në këtë Fatmi Dehare, ama ka probleme Fatmi Dehare, nuk mune ti realizuen të gjitha që kanë qene ma përpara. Ta za është i përmes komunës, në përmes shpajave, që jënë degalizimin shpajave, ka shumë gabime, e ne ka në gabime qera që aj nuk ka pas vëkoa ti majrët me gjitha ta. U pat edhe nga pauna qytetit, në thënë rregullimi i trotuareve, i rrugëve, edhe kanalizime, gjatë, mos i përmesnë. Ne jemi krenar dhe gëzohemi që kryetari i komunës është shqiptar dhe komuna u takon shqiptarve. Të kënaq jemi boll, është punu boll, ka ndryshuar qyteti, me siguri mundet edhe më shumë të bëhet, po atë do t'i lojmë që në 4 vitet e ardhshme t'i bëhet. Kërçova ka qenë nërë maksimumi që jo dashtë, ka qenë shumë rrugat s'kanë qenë të mera, nuk kanë qenë asë një farë perspektive s'kmi pasë në Kërçovaf. Deri sa ka ju Fatmir Dehari. Fatmir Dehari nuk ka cëllohë nanën, a është Macedon, a është Shqiptarë. Për atë kanë qenë gjithë të barabarë. Gjendja për kërkun jemi.
s'kemi ujt parampik, komunale dhe qatës mesnis, ujt s'kemi, ta shkoa është e thatë pa ujt, qështë. Ka probleme tjera? Po? Ka probleme, si cilë komun ka probleme, pa tjetër. Rruga katastrofë. Kthehemi në studio, dëgjuata anketën mësofir të nderuar një vlerësimi përgjithshëm. Qytetarët kanë të drejtë, çdo herë janë në të drejtë, kërkojnë çdo herë diçka më tepër se sa ajo që u ofrohet. Në basë të saj që vamë, unë më së pari falenderoj bashkë qytetarët e mi që e folën një realitet, nga se premtimet që i kam dhënë në fushatë, pak ndoshta janë, por i kam të kaluar. Jënë të kaluar. 60 vjetë gjimnazë më ka pas. Unë ndërtuar gjimnazi për 5400 metrë katëror, i ri, falë agjensioni për zhvillim TIKA Turqisë, i një bashkëpunim shumë të mirë. Qendra qytetit, që është plakëzim 10.000 metrë katëror gurë natural, edhe infrastruktura tjetër. Mirë po, në këta sondazhet, më fali zëpnit pakës, e ndoshta ndërhi edhe atje ku s'duket, për... Po nuk o kampanjë. Është, jo kampanjë. Duhet realitet, por ju më mire dini se gjithmonë duhet të bëhet komparacion. Se pa komparacion nuk kuptohen edhe gjënat. Se unë e vitin 1967 kam shku në Prishtinë. Besoj që më mirë për ju e mbaj atë mend, atë fazë, atë kohë. Tetova ishte nga të fundit e gjami alarmi, fillon të fundit të tovës, edhe të kombinati i doanit përfundonte. Sot Tetova është bo metropol. Dhe nuk duhet të shofë punët gjithë erezi. Se është një rrugë e Prishtit, që është bo në punimi edhe nuk bënë. Të flasi sot keq për Tetovën, me besoni, është abstrakte, mos ju ndëgjon kush, dhe universitete, filloj nga të bashkohet me Kosivarin, ndërtimi, zhvillimi, edhe sot të flasish keq, ajo është mëkat. Mangësi mund të ketë sa të dom, mund themi që ka të duam. Por prej hirjes të tovës, bulevardin e ki, deri në qendër që nuk ka qenë. Që nuk ka qenë. Dalje të tovës nuk ka qenë dhe është. E bërë, e të është që duhet asëse populatet një ofrohet edhe më shumë, është këtë normale. A kur ndëgjoj për Shkupin, nuk të akordohem absolutisht me forësit, se edhe Shkupi shkon në trendën në ndryshimeve që ka pasë të tova. Dhe digjet është, më thamë, mëse bëjmë në fushatë shumë bukur, tha profesori, dhe nuk duhet të përmend emra. Por digjet se kush bën i tronditi që është një shqiptare në Shkup. Që të mire të vesh sa shqiptarë ka Shkupi. Fundit në politikat pakës më të gjëra, me personalitet dhe Shqipnis, kam biseduar. Konkretisht me doktor Berishën. Por është dhe i tha, ju në tha, atje bëni qka doni. Mendoni, tha, për 250.000 shqiptarë të Shkupit qka bëhet. E në Shkup, në këta vite, është mendu se qka duhet bërë për shqiptarë të Shkupit. E se një zulum që është bërë shqiptarëve, 100 vjet, prej 1913-ës, dheri 2001-ishi. Një zulum që është bëmë, mos i marim ato pretendimi, ato kompetencës që ne do të regullojmë për 10 vjetë. Së mundemi. Se është bëzë zullumë i madhë në vjeqëkullor. Nuk është bëzë vetë një zullumë një javë, në ranë një vërshime dhe të asanojmë. Por politika slave ka punu kundër 100 vjetë. Dhe ta është vindë rehabilitime në danë nga dalë që ti përshpëtojmë. Po që se kimi ashtu potenciale ti përshpëtojmë, atëre urdhëroni, por ato potenciale që t'jemi realistë të vinë dalë nga dalë. Po, pa tjetër do t'ja fjallin dhe një vlerësimi përgjithshëm i të anketuarve. Ato e percepime personale,
por se disa mund të jenë reprezentative, unë atë duhet ta lidhi me ato rezultate gjeçka janë publikuar, ato janë më valide. Po, ne kemi të përmendur edhe anketën e IRI-t ku në veçantë për pushtetin lokal ku thuhet se besueshmëria është diku 25%. Foli 51% popullatës është reprezentative, është valide, është shkencore në nivel Maqedonisë, janë shumë jo të kënaqur, as pak të kënaqur. Vetëm 23% në nivel Maqedonisë janë të kënaqur me komunat. Duke marrë parasysh se ki 51% distribuohen në tërë territorin e Maqedonisë, atë i kena në pjesën e komunave maqedonase, duke e ditë krahasimore me IVO, çka e thanë kryetari, se sa është investuar në nivel për bugjetit general republikan atje. Qendror. Ajo do të thotë se nëse bëhet analizë vetëm për pjesët e hulumtohen vetëm shqiptarët, folim perceptime, ato janë perceptime personale. Mendoj se ki 51% është shumë më e lartë pa knaci shqiptarëve ndaj pushteteve lokale. Tash vin mirë se te ju dibranët folën pozitive, ajo është okay, po do të thotë. Ju dibranët që folën mirë gjithë. Unë mirë, apo atëherë unë para të bisedova, ju tha pse përmendi lëvizjen, zoti ju përmendi lëvizjen, duhet edhe ju të përmendni edhe lëvizjen Botis, apo do të thonë të tretë bëhen al lëvizje. Jo, mund të përmendim lëvizjen, atëherë të na del diçka tjetër. Po tash se ti atëherë se përmendim lëvizjen, del shive disa bukur del ajo. Pedagog në pikpamje pedagogjike. E disa mirë është të kesh student të mirë. Dhe partitë politike shqiptare e luajnë rolin e studentit. Ne është thonë me lu partia e re, vidon studime, po vlerësohen ti profesorët, po profesorët janë tash popullata këtu, na si kokë. Akademiku duhet diplomën në BTI. Unë tash se ti jam BTI. A popullata ta kanë. Qeverisja lokale nuk i ka krijuar të tjera ashtu si ka pas mundësi dhe ka pas kapacitet. Kur flasim konkretisht për komunet e Tovës ende ka mungesë të ujpishëm, deponinë, nuk ka transport urban, që janë gjë elementare. Krahasuar mandatin e tanishëm, niveli lokal dhe niveli qendror janë të një partisë, dhe besoj se mundësitë të pengesave politike nuk kanë munguar. Ku kryetare aktuale është edhe në kryetare partisë në pushtet që ka qenë, dhe nuk ka transfere kapitale që këto projekte të realizosh. Këto projekte janë jetësore, këto në kampanjë zgjedhore janë premtu dhe nuk ja realizo. Për këtë arsye, mendoj se me një organizim më meritor mund të realizosh. Kuadrët komunës të Tovës, ka edhe administrat jo profesional. Arsia është se të punësuar janë me përkatësi politike dhe jo profesional. Nuk punohen projekte për thithje të investimeve nga jashtë. Ne kemi edhe qendrën turistike, ku tani me kompetencën e menaxhimit tokës ndërtimore, mund shfrytëzohet dhe mund bëhen investime të cilët bëjnë punësime, bëjnë zhvillim ekonomik dhe zhvillim të komunës. Mendoj se nuk është shfrytzu maksimalisht. Ka pas edhe disa ndryshime, si rritje të çmimeve, çerbimeve, zvoglim të rrogave, ku është mendu se do të shfrytzohen mjetet dhe do të bëhen për të mirë qytetarët. Për kundrazi, është flitë se ka pas borxhe, dhe tani nga vetë kryetari aktuale, komentohet se ka rritje të borxheve që nënkupton se ka menaxhim jo efikas. Po, këtu edhe një desha dhe një... Një, vetëm një sërim. Si vre. Mangësi që ka, idealizëm nuk ka askund. Po, miriton shumë, kur fletë për Tetovën. Se nuk mund dhe mund të i dalë zotë Tetovës. Po, miriton shumë. Kur një qytet, unë si i di, për 20 vjetë, të rangohet dhe të flitet, të ndëgjohet Tiranë, Prishtinë, Tetovë, mas nëse Dinamoni. Ju mund të irritoj, po unë irritoj më tepër kur njemi në shar nuk kemi ujë të pish. Të vjen ato nivele. Deponia nuk zgjidhet që 20 vjet. Jo, ajo është drejt, është drejt transport urban. Jo, jo, jo. Është është bindje e juaj, a unë përmendi realitet. Tetova, mos ketë transport urban në shekullin 21, mos ketë deponinë e pastruar. Të ndotet, e dini Tetovë sa është ndotje. Dhe probleme jetësore janë to. Nëse dumë të janë shkallim këto, ne janë shkallim atëherë dhe jetën e një. Ne nuk mbam lëgari dhe për jetën e një. Të jesh nën ujnë e sharin dhe mos ketë ujtë pishëm, të pas mundësi që transfere bëhen me 100 mijë milion euro në shkupin 2014 në objekte jo profitabil dhe një problem jetësor më zgjidhet ndotja dhe ujësiasin të to dhe transporti urban nuk ka asni. Pak para tha që investimet jenë da për ujësiasin.
nuk është realizu, a deshtë realizohet, nuk është kushe di shfarë. Shtoj vetëm. Mandej, jo, transporti urban, mund, dini ju në qitetë Shkupi, ca autobus që në blej. Pse të topës? Dhe ja dinë se ka ndru sistemi politikë. Ka ndru, e di dhe këtë, kemi pas transport urban, kemi pas transport urban dhe një parti politike ka shkatru. Edhe këtë e di, kemi informata, që do të thotë, në disa sfera ne kemi shku në basë. Dhe për ato, ti cekin problemet me arsije që të korrigjojmë. Sa letë e thonë shqipe, mos një o njerës. Jo, ju... Sa letë e akuzim një parti politike, ka shkatru. Mos një parti politike jenë tonë. Une du të shqiptare. Jo, du të cekon problemet dhe të punohet ma tepër. Me tash një parti politike shqiptare ka shkatru transporte. Ne du të jenë atë vek kritik. Ka mundësi që të bëndë zhvillim ma meritor. Ka kapacitet. Me një organizim më të mirë fillë mundet. Shumë para, kuadrët komunës të Tofës shkojnë për kontrata, më vepër dhe për njërës që nuk vinë edhe në punë. Dhe ato që vinë nuk janë efikasë. Asë një projekt nuk punohet. Kapital i mundshëm dhe i nevojshëm. Nuk flasë se nuk është bëhë kur gjo, por nuk është bëhë ajo që mund bëhën. Dhe ne duhet t'i cekim, t'i alarmojmë të probleme me arsine vetëme që ato të zgjidhën dhe... Unë pajtojmë se s'duhet mangësitish, gjokundi ka mangësi, por ka bume pozitive, por ato e në ka haose. Ne për haose, dhe përton kena zhvillim urbanistik, për kena në haose urbanistik, foli general për pjesën e komunave shqiptare, komplet, general, në foli për Dibër, Gostivara, po kena, ato duhet t'i detektojmë në mënyrë shkencore, t'i qasin, a pse jënë bo, ku shika leju të bojnë haose urban. Foli për ekologi, kena zhvillim, për kena në haose probleme ekologike, kena komunikim zhvillim rrugës, për kena në haose në komunikime lokale, kena zhvillim arsimor, universitete, për kena edhe haose shumë probleme, politizime, esendu. Ato duhet t'i detektojmë, edhe për mangësi ka çdo kundi, mirë është, ala ma mirë të bëhet. Por ne folim për gjëra që kanë pasoja me dekada, tash pse të mirena me reparime haosave, kur mundena mirena me qasje shkencore, ala ma mirë për parim. Ate kisha se mangësi, pajtoam, çdo kundi dhe kjetë për mangësi. Por haoset, qka jonë, qka kanë në pasoja në shëndetin tonë, se ato duhet pa kështë të diskutojmë. Ne kemi një fjallon, ndoshta, e di që në shkuar në këtë studio, po unë duhet jenë të ndihem në shpiton, se jemi munduat e për kështë shpim jaftëve, në jemi në shpiton. Po lugu komplet, në këtë rjeta, të historisë, është mirë të kështë. Se më shumë ka marë, se ka humbë. Etash, probleme ka. Mirë po, të probleme që ju i përmendni, je probleme në dy grupacione. Ne pak kemi investu atje ku duhet. Investimi këtë socializimi masës. Nuk kemi investu. Këtë duhet të pranojmë. A për investimet tjera ata jenë ekzistuese. A për socializimin e masës, që nuk kemi investu, Këtë shpërdorimit vim për atë. Unë atë e shofi që atë është dami shumë i madhë. Po, nuk socializohen, marrin poste, më thënë këtë shpërdorin, atë vim. Atë jo është edukata, atë jo arsimi. Këtë socializimi masës. Po, për masës dalin edhe u thejtë. Se e takon idealizimi, tash ne flasim, të të bëjmë neve Macedonin, se shumë iritohen shumë herë, po në Zvicër është kështu. Po, leve se Zvicër është tjetër, bugjet tjetër ka, po unë kam bajtë vrantëm i në Amerikë. Po, të është i Macedonin me Amerikën do e kërasojsh. Po ne të punojmë dhe në kushtet dhe në rrethana tona. Në kushtet dhe rrethana tona të mundshme. A të bëjmë një krasim? Po të bëjmë një krasim konkret. Do marim rrugën, prej Shkupit, do shkojmë Dibër. Kalojmë Sarajnë, Tetovën, Gostivarin, Dibër. Dhe do shojmë qka është. Do marim rrugën, prej Velesit, një Vjeli. Në të gjatë, në të majtë, u thëto, a ke pa një shpi të re? Asnjë. Pse, i ka këlltit Shkupi 2014, për i ka këlltit. Po, më ka fabrika, ande. I ka këlltit. Ma shumë se këndet. Fabrika që shërake, musinëq. Të diskutojnë, por ka i vështë. Ata fabrika jenë si në slavizm. Si në slavizm, edhe ata e kam pasi, kam kalunë manastiri, kam vërëjtë, se më iriton masa, i një që ka bëhet ma që të një lindore. Shkove në manastiri dhe jina në porukët e manastiri, nuk ishe ku dalishë. Por që gjithë Macedonia, ka punu për Shkupin 2014, ati duhet dhe akordohëm i të gjithë. Duhet dhe akordohëm i gjithë. Ama ta shof jetën e rezi, që së është bëha zgjo, pa jo është ve. Jo, jo e rezi, për kena kapacitete intelektuale, bëha nga ma mirë. E ne dhe kështu nga pak po afrojme nga fundi i emisionit. Se mbarojmë këtë emision, dorin gjatë. Jo, neve, gjithësi se për çështjet e pushtetit vendor, do të organizojmë edhe emisione të tjera, ku do të flasim edhe më hollësisht.
Po gjatë sa jave, s'ka don afati ligjor i presidentit Ivanov për dhënjën e mandatit për formim të shumicës parlamentare, shumicës së re parlamentare. Më intereson si përfasues të subjekteve politike që jeni në emisionin e sontëm, se a pritni që presidenti Ivanov t'ja dorëzon mandatin shumicës së re parlamentare për formim të qeverisë? Si përfaqësues politike? Si përfaqësues të si përfaqësues politike. Ma mirë është vërë. Jo, jo, gjithse, ju e filloj pastaj edhe unë do ta ketë. Po, këto janë e shmëri, e dishtë të takuar me Ivanovin, ne jemi takuar, kemi hargju potencialin dhe këta mund të ndoshtë kanë entuziazm pakës më shumë. Kena qonë qeveri, pjesë e qeveri. Unë e batë mironi, apo jo? Më vale për jush. Ja, ke si të varet ke ne punë e krime, është marri punë. Më mendoni se varet për jush. Ta shkoj e një segment të rëvoj. Kërë është është Ivanovi, të qeveria Maqedonisë? Standardet politike unë kërë është që e interesit të përgjithshëm, nuk do t'i elaboroj shumë, se në dalin probleme. Edhe më koti bëjmë, hargjojmë energji kotë. Ne kërë dalin pra do pimë kafe bashkë, edhe do të thëjmë bashkë. Për atë ju nuk mërzitim hiqë. Pse? Êshtë një rast specifik. Ndjem krenar, ndjem i privilegju, por në një formë edhe në nënshmu. Unë jem kryetar komunën di për 4 vjetë. Përshëndes, ministrë shqiptarë të gjithë, kanë ardhë në dibër, fati im, i mire apo i keqë, 4 vjetë ministrë, zavens ministrë, drejtorë, Maqedonë në zirë të komunës e dibërës nuk ardhë. Kështu që nuk e kam fort... Se kini pranua, vetë s'kan ardhë. Nuk kan ardhë. Nuk kan ardhë. Jo, s'kan ardhë, ja, se kam përfil, dipër, nuk e kam përfil. Nuk është, falenderoj Bekim në zirin, Bakuin Nurhanin, të gjitha ta që edhe kanë investu, edhe kanë përfil dhe shumë mirë, kur se me që donë si nuk kanë ardhë. Dhe asaj punë nuk më rëzitim haqë, edhe për ata që kanë qenë, edhe për ata që të zgjiden. Edhe ato që të zgjiden. A, po që se ne në mes veti bashkëpunojmë, bolë në dilë, krim shumë punë. Po, zotë Raf, urna, zotë Radam. Unë mendoj se ka dilema, se do të jepë mandatin a jo, mirë po tani ekziston një kushtiri, kemi formimin e parlamentit, krijetarin e parlamentit, edhe variantën apo shansën e fundit, ku krijetari i parlamentit është drejtu se ka shumicë parlamentare dhe kuptohet, duhet pritën 10 ditë që krijetari të jepë mandat. Dishoj, por jalëm kohës, mendoj se është kohë e fundit dhe nëse nuk e jepë edhe këtë moment, atëherë shumica parlamentare duhet të vendosë të përfundim mendim. Sa i përket asaj se ati duhet i dorëzohet garancione, lërë për dëshoja mendon se nuk ka obligim dhe nuk është kushtetus. Nëse shkojmë këtë form, atëherë nuk duhet këtë as parlament, as atëherë krijetari shtetit le të udhëhet. Kjo është keq përdorim. Ai me bazë nenit 490 kushtetutës se ka obligim ta ep mandatin ati cilin ka shumicë parlamentare. Ai ka bënë thirrje të kushtetutës, njerë kërë është dënë vëmëros, që nuk kishte të drejtë kushtetutës, përshka ka e se kishte numrin e shumicës parlamentare, mandej, kur iftoj dhe thase nëse më dërzoni në shkrimi, unë atë të drejtë kushtetutës do të realizoj, nuk e bëni, për këtë arsye, ne mendojmë se s'ka që ka i qohat program, programet i kontrolon dhe i miraton parlamenti, ne jemi shtetë parlamentar, parlament, propozohet program i qeveris, votohet dhe formohet qeveria. Nuk duhet lëm një praktik të tilë se atëherë dhëtë përseritet përherë, një krijetar dhëtë nënshmoj dhe dhëtë kushtëzoj përherë zgjedhje. Një kosisht dhëtë jepet mundësi edhe pakicës apo opozitës, momentin e dhënë e cila nuk mund bënd të qeveri të bënd probleme dhe ne të kemi ngjecje të realizimit të punve cilët mandej reflektohen zinxhir ku kemi edhe krizën në nivel lokal. Kretë kjo krizë që reflektohet në nivel lokal është nga krijetari dhe nga partia vëmëro të cilët me patë drejt, ligjore, kushtetuse, keshpërdorën këtë situatë dhe blokun sistemi. Që të regoj edhe menaxhimin bidet vjeqarë të tini partijë. Unë e shkujtë dhe jese pasë që e nga fundë. Dhe më thonë, mandatë është në pritje, dhe të shkujmë si dhe zhvillohen. Punët, ne jena gatshëm të japim pështetjen si i kena dhonë për deblokimin e situatës, vetëm një qështë që e ne kena detektu se problemi, kriza politike, rrëth për problemit intraetnik, Maqedonë. E ne punojmë në atë kahje
që më transferohet problemi intraetnik në interetnik maqedon-shqiptar, plus më na hudhin virusin që intraetnicitetit tjese në dërme shqiptarve. Vetëm shkëm. Më vjenë mirë në fjallet e profesore që tha, se këse radhe, në kësë situatë politike, ne shqiptarët në përgjithsi, e dhamë provimin, e gjetëm gjak ftofsinë, duruam shumë, jo se jemi të pavetdishëm qka u fole, qka u tha, por ja që situata e deshti, ta të i kalojmë kësë situatë, me këtë menquri e qujtje e bëmë, dhe nderi diku arritëm. Qka arritëm? Kryetari i parlamentit je shqiptar. Tash zotni Talat Xhaferi është, por nëse është, duhet i ketë atë mend që procesin ta vazhdojmë tutje, nga se kompetencat i ka. Dhe di ta luaj lojën që të mirët edhe mandati, themelohet edhe parlamenti, edhe, a është për fund, mos harrojmë, se ne jemi njerës. Sarem, po, zëtë një është i lirë të pëtëshës, i besës, unë i pëtëris. Dë gjëra, më spari, doktor Selës të shërëm shëndet, shërëosa më shpet, se më sëtire për dëllakina dhe e kërsine që bënë Maqedonësit, do vjen një menquri, edhe zëtë një Talat Xhaferi të urem, me sukses, të vëllëket një parlament, ku do të kemi dobi? Do më thënë, ka sfit vetëm për kryetarët e komunave, në për kryetarën e parlamentit të sfit. Ma shumë bërat. Shkurt, dhe lutëm e të më shkurt. Unë përshëndes deklaratën e përbashkët partive politike, që ishtë rejsi në organizimin politik, dhe mendoj që gjithë parti, në shkruz të asaj deklarate, të formojnë qeverin reformatore dhe të ndryshojnë proceset politike që kanë dohën deklarate. Mu më mbetet në fund, ju faleminderoj që ishit pjesë marës në debatin e sonte. Basit të kryen punë, dhe në thrasi shpratë. Pa tjetër. Shkuas të nderuar, ndo që të debatin e drejt për drejt argument. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.